Fizioterapia në pediatri. Zhvillimi I fetusit in utero zgjat 10 muaj lunar, e cila ndahet në një periudhën prenatale, që përfshin 2 javët e para, 2 periudhën embrionale nga java e 3 në javën e 8 dhe 3 periudha fetale nga java e 9 në javën e 40. Shkaqjet e brendshme dhe shkaqjet e jashtme për anomali. Shkaqjet e brendshme përfshihet anomali kromozomike dhe sëmundje hereditare, ndër shkaqjet e jashtme, keq pozicionimi I fetusit, kordon umbilikal, infeksionet intrauterine dhe mjetet të përdorura gjatë lindjes. Për shkaqjet e sipër përmendura, fetusi mund të lindi me sëmundje si sindromi Down, sindromi Turner, spina bifida, distrofi muskulare, autizmi, mukoviscidoza, paralizë cerebrale infantile, artrit kronik, astma, bronkiale. Në slajde janë paraqitur sindromi Down, sindromi Turner, spina bifida, mukoviscidoza dhe astma bronkiale. Deformime osteoartikulare tek fëmijët e vegjël përfshin pes equinovarus, pes adductus, pes calcaneus, genu varus, genu valgus, displazia artikulacionit coxofemoral, luxacioni coxofemoral, kifoza, lordoza dhe skolioza. Pamjet janë paraqitur në slajdin e më poshtëm. Masat fizioterapeutike. Regresion manual deshtrirë muskulaturës e shkurtuar në përmjet masoterapis. Kineziterapia aktivizon dhe forcon muskujt, qëndrimi në këmbë dhe jecjes, udhëzon, përmison dhe edukon, trajtim me masa aktive, shumë rrallë përdoren bandazhet, gips, operacione dhe proteza. Displazia artikulacionit coxofemoral dhe luxacionit coxofemoral kërkojnë pa tjetër kryerjen e testit të ortolanit, ku kërcitja në ekstra rotullim të artikulacionit coxofemoral dhe testi Barlow, dalja dhe futje kaput femoris. Trajtimi bëhet me imobilizim me gips në aduksion kur fëmija është bebe dhe operacion mbas moshës 2 vjeç. Displazia artikulacionit coxofemoral dhe luxacionit coxofemoral paraqitet në këtë slide. Ekzaminimi fizioterapeutik përfshin asimetrin, keq zhvillimin, këmbën e prekur e cila është më e shkurtër, rrudha tërthore abdominale jo simetrike, patela dhe themra janë jo simetrike dhe asimetri në rrudhat gluteale të kofshëve dhe të gjurit. Qëllimi fizioterapisë, të arrijet një simetri dhe lëvizshmëri të barabartë dhe aksiale, të arrijet një lëvizshmëri e plot në artikulacionin coxofemoral, të arrijet një trajtimi fëmijës në dinamik dhe në zhvillimin e tij dhe të bëhet një trajtimi kujdesshëm që duhet të fillohet që nga koka. Fizioterapia në fëmijët me paralizë centrale. Paraliza centrale është një afeksion I qendrave nervore, ku prekje motor neuronet centrale me origjin kongenitale dhe prekje aftësinë e një personi për të lëvizur, për të mbajtur ekuilibrin, për pozicionin dhe pothuaj gjithmonë shoqërohet me deficiencë intelektuale. Pamjat e mëposhme tregojnë për llojet e paralizës. Simptomat të tjera në varësi të lokalizimit të lezionit, kanë inkoordinim muskular, vështirësi në të folur, konvulsione, kontraktura të gjymtyrve, vështirësi dhe pamundësi për të ecur, vështirësi për të bërë detyrat dhe vështirësi për të shkruar. Paraliza cerebrale ndodh kur zonat e trurit që kontrollojnë lëvizjen dhe posturën nuk zhvillohen ose pësojnë lëvizje. Lezioni cerebral mund të ndodhi para lindjes, gjatë lindjes ose pas saj. Bebet e prekura nga paraliza centrale vonojnë të qeshin, të kthehen, të rotullohen, të ulen, të ecin. Fokusi I terapisë ka kaluar në trajtimin e lezionit neurologjik me rritjen e funksionit motor. Nuk ekziston një metodë trajtimi për kurimin e dëmtimeve të sistemit nervor qendror. Plasticiteti neural. Neuronet e paprekura mund të zëvendësojnë funksionin e humbur, mund të formojnë sinapse të reja dhe të riorganizojnë neuronet që zë një vënd në mënyrë që fëmija të rifitoj funksionin. Klinika e paralizës centrale dalon në formën spastike, formën atenoide, formën ataksike dhe formën mikste. Pozicioni karakteristik I formës spastike të paralizës centrale, brylla të flektuara, parakrahët në pronacion, duar dhe gishtat në fleksion me deviacion ulnar,
koshët të aduktuara, gjunjët të flektuar, këmbët në pozicion equinus, në format e rënda pacienti nuk qëndron dot në këmbë, në format e lehta pacienti bën ecjen e gërshetës. Trajtimi paralizës centrale, ekip multidisciplinor i përbër nga ortoped, neurolog, pediatër, fizioterapeut, psikolog, nuk ekziston kur përshërim, por qëllimi është të përmirësohet jetesa e pacientit. Trajtimi përfshin këto modalitete, medikamente, aparatura, terapi fizike, okupacionale, të folurit, si dhe intervente kirurgjikale. Qëllimi i trajtimit është arrijet pavarësia e pacientit, bëhet edukimi të folurit të tij, bëhet riedukim muskular me relaksimin e muskulaturës, ushtrime aktive dhe pasive, fitimi i ekuilibrit, qëndrim statik, ecje në shina me proteza fiksuese e të tjerë. Paksimi spasticitetit me medikamente dhe trajtime kirurgjikale pas moshës 4 deri në 5 vjeç. Qëllimi i trajtimit sipas moshave tek fëmijët, korrigjimi kontrakturave, ristabilizimi i muskujve me transplante tendinoze, paksimi spasticitetit duke prerë nervat dhe tek adultët trajtimi si më sipër plus artrozat kirurgjikale. Faleminderit për vëmendjen.